Hajduti futet në xhami, vjedh parat dhe ikën i qet. Rastet e vjedhjes në xhami janë të rënda edhe për faktin se dhunohet një objekt kulti. Mediat në Maqedoninë e Veriut kanë transmetuar pamjet kur një hajdut, i ri në mosh, hyn në xhamin e të rinjve në Gostivar, shkon drejt arkës për të marrë parat. Ai arrin që të marrë një sasi parash dhe taratiset. Në videon që u publikua dhe u sigurua nga kamerat e sigurisë të xhamis, zbulohet dhe fytyra e personit i cili lehtësisht mund të identifikohet nga organet e rendit.